Kalim vrëma të dashur miq. Mirë se po takohemi edhe këtë javë me misionin Sui Generis. Siç do javë, edhe sonte do i kemi të ftuar dy musafirë shumë të veçanta. Është komentatorja dhe referja parë femër në Kosovë. Si arritën ato këto suksese dhe me çka u përballën? E ndjekim intervistën në vazhdim. Dashur miq, pra jemi këtu së bashku me Lumturie Muhadrin dhe Çeça Krelanin, komentatorën dhe referin e parë kosovare femër. Dhe ti që bëjdo këtë interesant sot që po i shojmë shumë të regullura, të bukura, po ashtu si që janë. Lumturie, Çeça, faleminderit që keni pranu ftesën, t'jeni në emisionin Sui Generis, është knaci mjë pas në studio. Faleminderit për ftesën. Shumë faleminderit. Qysh po ndjeni si femrat e para në Kosovë, referi, komentatore, qysh është ndjenja me qenë? Është një privilegj shumë i madh të jesh një mesin e gjithatë atyre meshkëve, e vetmja famër në një ndeshje, është me të vërtetë një privilegj shumë i madh dhe një ndjenjë shumë e mirë. Është dritë, është kanjera dhe jetime, ndihesh ashtu se thua s'është diçka në rregull, me këtë farë lloj sistemi, po prapë se prapë është një dëshmi që ky lloj profesioni, edhe lumturia, qenë ka me të leme, jo me të bleme, se po të ishte e le, do t'a bënin më shumë femra. Kështu që njërën anë i ka ato benefitit e veta, në anën tjetër ndi është pak ma ngrirë në këtë aspekt, po qa du të me bone është dhe vazhdojmë dhe me thëmë punën edhe mos me këthi kohë kënë mbrapa, po është ndjenje mirë. E shohim femrat në sport, zakonisht sigurisht ka para gjykime të ndryshme, po ju ku e gjetët motivin, se gjitha femrat të nisen me ato të tjerë në supermarse ose me një profesion tjetër, e sporti nështa, e sidomos në futboll, mund të jetë pak nështa zgjedhje e fundit e femrave. Ku ka qenë motive dhe qyshe nisët për me qenë komentatorë dhe refire? Unë si fëmijë e kam dashë gjithmonë futbollin, asnjëherë s'kam luajtur ashtu si femra tjera me kukulla apo diçka, gjithmonë me futboll. Mirë po, në atë kohë s'ka pas ekipet futbollit femrave në Kosovë, edhe ka qenë një seminar i organizuar nga Federata e Futbollit Kosovës për referet futbollit. Aty kam marrë pjesë, e kam përfundu seminarin dhe që nga aty kam vazhdu tutje hapat e referimit me shumë knaqësi edhe një farë mënyre kam punu aqë shumë edhe i kom përkushtu te i mase edhe kam arrit këtu ku jam. Është dritë, në fakt, do më të në trashëgimi në familje se babi ka qenë futbolist edhe nuk më baj me në diçka që kam po atjetër për posë futbolit. Në gjyra gjelë vërtë vazhdimisht në kanalet televizive edhe si qështa dhe lumëturia ti nuk rritësh me kukla, po rritësh me top të futbolit se normal prindi jytë është taj që vendosë që shtitë dënë mu eduku edhe nuk ka gjë më të mirë se të eduko është fëmin në përmjet aktiviteteve sportive. Kështu që unë veç shka e kom trashëgu, dhe me thonë këtë loj mentaliteti, po në profesionin e gazetarisë. Dhe di shumë mirë që fjallin gazetari për e të parë këmë dëgju prej babit, se nuk këmë ditë si fëmi qka është gazetaria, kështu që ai gjithmonë ka thënë që po mos tisha futbolist, do tisha gazetari sportit. Kështë që ja kam plëcu dëshiren, definitivisht. Është tradit në familje, futboli, po jo gazetaria. Kështë që të pakete në pas ki kombinu? Po, kombinim. Me prindin. Qa është to? So ka qenë vështirë për juve, se djetë që një femë me qenë në sportit dhe si të mos në futbol, sigurisht që hasët në vështirështi të ndryshme. Që ka qenë për juve, fillim kërë e keni njësë? Fillimi ka qenë me të vërtet shumë vështirë, kemi hasë në paradigmat të ndryshme, mirë po me kalimin e kohës veç kanë fillu ato paradigmat të hedhe mbrapa, edhe kemi vazhdu tutje me punë, me përkushtim shumë të madhë, po vërtet kështu si famën ka qenë shumë vështirë, si famër në Kosovë në përgjësi paradigmojnë e LM në futbol ku si zakonisht e quajnë futbol edhe mendojnë që futbolli është vetëm për meshkuj, një farë mënyrë e thirrin ashtu futbolli është për meshkuj, çapo duhet ty famën je. Mirë po me kalimin e kohës, duke u kalitur në këtë edhe tani është shumë normale të mirësh me referim. Thjesht është një punë që mund t'ja dalë edhe një famën. Patjetër.
Normale, në fakt është diçka, është sfit, se me kalimin e kohës ti e kupton, është diçka, do më thonë, kjo që kanë unë dhe lumëturia dhe shumë femra që i kanë profesionet e veçanta a kalonë është diçka që ti s'munë është mi gjithë, as me t'lirë në dyqanë, as nuk shqitet, po du të mu jetu, dush eksperiencë me posë në këtë aspekt, eksperiencë a fitohet me vite. Dhe për atë është pak ma problematike se ka shumë sfida, ka shumë paradgjykime, edhe se është këtu në Kosovë të këne për shambull është absurde që një femër edhe duket simpatike, të ketë karakter të fort edhe të jetë e pavarur në profesion. Gjithë qysh këtu të tojnë që e ke marë prej dikujt. Është e pa mundun të perceptohet kjo, po ja që ka shumë shembuj fatmirësisht edhe ne jemi vajzat që kemi dalë nga lufta, kemi përjetu gjana më të fështira se sa komente cilat ekzistojnë në përjetet sociale, kështu që është ne dim qysh e kemi fillu, po nga që e kemi fillu në barë edhe kemi punu 10 vite që për me u ekspozu ose për me ndoshta me shpërthyn vitin e 11, ju duket njerëzve që ndoshta gjithçka na ka ardhe gatshme në pijat, e këtu pak na lëndon kjo gjëneve, po si do të qoftë, është diçka shumë e vështirë që ti nga njerë nuk ke çfarë këshilla ti japësh vajzave të tjera që duan të mirën me këtë profesion. Kretë që a duesh me bosht, ti jesh shumë e disiplinume, sepse është si kur një ushtri që e krynë, që i ka ato dusht regulat mi zbatu, dusht zgjosh me nxest, i bësh gjitha gjërat si duhet, kështu që qysh shkoj njerëzit, dhe me thonë në ushtri, që ashtu dhe mu më duket ka njerë vetja, ose kërë është sholum të rien, qëfar regulat duhet mi zbatu. Si do të qoftë, ne mendoj që ne du të vujmë sot, që nesër vajzat ta kem pak ma të letë, gjeneratat e ardhshme. Ska problem nëse vujmë pak. Dhe shtë atë lidhën këto me qeqën që përthot ne duhet vujmë sot. Ne kemi vujt. Onë përshamë nga viti 2000 kam vujt, një farmyre që përcegim kam vujt se kemi hasë në vështërsit në ndryshme edhe ka qenë futboli me pak i zhvilluar edhe kanë qenë paragjykime më të mëdhaja. Tani e kanë shumë e letë, veç nëse dojnë me punu, mundin me arritë gjithë shka. Për arsye se ne jemi veç pranume në UEFA dhe FIFA, e kanë është shumë e letë. Mu më është do është 17 vite me punu të në kohën, me përkushtu edhe këti profesioni që të arritë në pranimin si referen ndërkomtare. E kjo ka bo që sfidat edhe vështërsit në cilat i kërni së të arini mojët e suksisit, shtu që kjo është nga cia me mua dhe kërgje dëgjojmë në këtu edhe të tjera që do vinë pas juve. Cili është meqimi këtu, cili është komente që s'keni besu që e merë një ofendus, ose ajo paragjikus që ka qenë juve, që ku besu që keni pas komente tila, edhe me cila që nuk e besani që mundet me qeni komente tila nga... Ka komente shumë, sidomos më herët ka pas jashtë mase. Më kujtohet një ndeshe, kam qenë në Ravec më duket, edhe aty gjithmonë e mbaj mend që ka qenë një njeri i moshuar, mbrapa neve, koha me shi, veç a ishte në stadium, edhe është normale kur e ka pa një femër të referu edhe si zakonisht gjithmonë shikus kanë qef ekipi ti zemrës me fitu. Edhe dashte apo s'dashte edhe nëse s'ke gabu, gjithmonë kanë me të ofendu ty ose një farë njëre... Kësë ju e keni poje që kam në bekipi. Kanë tek ne gjyqtartë, edhe ka qenë mbrapa me një ambrele dhe të në konë thështë, hej, në serie në nuk ka refere femna, ti në Kosovë për referan. Në kjo ka qenë ajo që gjithmonë mbetet në kujtime, edhe pse ka loj ndryshme, mirë po ka edhe gjërat mira që falenderojnë ose duar të rokasin, ose për shambull të thiri me ndo një emër për këdhels, apo edhe në ka edhe lojet të tila. Që isha sigurisht edhe për juve ka qenë... Pa tjetër, i kemi bërë... Si dhe më të fritë i keshë një ndërë më të komentu me të gjatë saj kohë. Është shumë interesant dritë se... Dy fjalli kanë mësu përmendsh, jo kretë me shkojtë s'pi generalizej, shumë keni kamermanat të mirë si njerës, të vam puna. Po flasë për një kategori pak matronë që fatkesisht edhe ata kanë qasje në Facebook,
Po bile unë një kolege dhe zgjova dhe më ka shti shumë e qërë ta që ajo krejtë smuta e në spital, tha, kështu që adin kujdes tjera herë mos bjerë në dikim tyre se mundet me ndiku shumë në performancën tënde. Edhe unë shkam vje keq është kër i shon profilet ose e shon një koment qaq banal ndaj meje, edhe kur hin ti e këqyr profilin e ti e shë një bur me tre vajza edhe bashortën e ti, dhe me thonë një foto familjare, që ta le përshtypjen nuk ka njeri matë edukum edhe matë familjarizum. Kur ja lexon komentin, ndaj meje, nuk përputhet, dhe me thonë është qaq banal, edhe mu më vje keq për ato vajza, që kjo është u i rritë, se unë e kuma rritë kulmin e karierës, suksesin, një komenti ti nuk më bënë mundom. Po, vish kur ti mendoj ato vajza që rriten në qatë frym, në qatë mentalitet, para me ndo, aj sa letë e përdor ofendimin Facebook, e para me ndo që farë fjallë mundet me përdor gjithë dhe ditë në shtëpinë e ti, e ato vajza që përshkak edhe të këti sistemi që shë kemi ne këtu, që ne vajza du të me qenë tri herë ma të mira, ma të zoja për me arrit diku, para me ndo sa të fështirë kanë mi pas, me një prind si aj. Shusë që adin mu vish në vjekeq për fëmijët e tyre, vajzat, se përqeshen, kur farë përshtypje së mblen, se unë veç e kam pritë kulmin e karierës. Se përshojmë që komentet nuk është ju bojnë në shumë përshtypje, pa varë se që janë në prave që... Klëndojnë nga një herë, klëndojnë edhe të kushtën një farë mënyre se na njerëz jemi, ndjenja kemi, adin, po mu për vetin fillim shumë më ka lëndu, po me kalimin e kohës fillon të tutrosh lëkura edhe nuk e ndjenë fort mandi. Ndoshta edhe këto lëndimet ose... Unë jam mësu se ndoshta ka pasloj me 5.000 shikus, kështu që gjitha ta me ndëgju që ka ofendojnë. Po, kjo i ka ma keq, ma drejt për drejta. Për shambull është absurde, kështu që nuk mirë me fare me ato. Mirë po që thot që e qa pak, kur vjen shpeja, dhe në të lëndon pak ajo që pse, vesh pse e femër, apo e ke pa një femër sa djëm. Mirë po... Kisha thonë që heqë më së merë me ato, dhe më e vazhdojnë a punën tonë. Nëse isha marrë unë me komente, nuk e kisha... Po ka njëherë me të vërtit nërvozojnë. Shambële shef të bënë shërë një përshkrim ose diqka dikush i familjari ote, asë nuk e njefë kush është lumëturia apo qeqa, edhe vesh hen femra nuk është për futbol, qka ka dosht, këto ose një... Dy fjalli kanë mësu, do me thonë, shqiptarta, momentin kër e hupin argumentin edhe nuk kanë, nuk ta bojnë, për shambull, përgjigjen, nuk ta kthejnë përgjigjen me një argument, pse ti je gabim në qatë analizë që e të dhonë, me njerë fillojnë të parazgjukojnë në veshje, ose dy fjalli, Dubai, kuzhin, qëto dy fjalli mu po më acarojnë shumë, pra, ade në bojt te, për te kanë mësu si poezi, më thonë kritë femnat, po shkoj ka në në qatë vendin atje, ku një farë njëre qësh me përshkru gabimisht, dhe më thonë, totalisht është kjo qasje, du të më mësu njëra për gjithmonë, se të acaran, njëra për gjithmonë të mësonë që po, ka femna të cilat jënë sukseshme edhe kritika në rritë. Tashmë veqë kemi një dëshmi të jujën, që sa të ju shojmë edhe shojmë suksesin e ju, pavarësisht komenteve. Unë e di që me miliona femna në Kosovë, me miliona, 2 milion e mi, po me cindra femna në Kosovë ka matë bukra se qesha. Do me thonë me bukuri fenomenale, po apeshes që në katë bukuria, se unë nuk matë në si femën që hinat kategorinë e femrave bomba, po që në ka me bukuri, që në ka me talent edhe me guxim, njëjtë edhe për lumëturinë edhe për gjitha femnat me profesionet specifike. Që ta gjikoni një lojtë aman si shduhet me profesionet, dhe ju me figurën. Po të ishte audicioni për bukuri, unë e di që isha rëzu me njëherë, se kish pas tjera që ma këshin kalu, po së qenë ka me bukuri, qenë ka ndryshe. Shtë që kjo të regan që sot ki sukses të aman me punë, dhe ju me që të barësh prej të bukuris që e kiti. E di që e një përbal me situatat të ndryshme. Në të regonin do një rast të veçantë që ju ka ndodhë gjatë të kësaj karriere. E di që të lumëtëria kemi dëgju që kjo ka pas rrasë që jeni ndru edhe në vetur me rruba. Së s'keni pas vështore edhe nështaj një njësik dhe që keni qenë bashkë me... Po, fillimi i karrierës ka qenë, si që të cika dhe mëherë, që kemi pas vështërsit ndryshme, për arsye se s'kam pas garderobë në ligën
se si fillim kam filluar si fillestare në përliga ma tulta dhe man, deri sa kam arrit tek Superliga, apo pranimin në FIFA, kështu që kam pas rast që jemi ndruar si mjet, e kemi përdor veturën, si mjet, si garderobe, e kemi përdor veturën. Ka pas raste të tilla, ka pas raste edhe që në ligën e tretë, në atë ko kanë qenë edhe disa vajza tjera, që njëra tjetërës, ja kemi mbajt jaknën apo trenerkën që të ndrohemi si për apo diçka. Jemi ndrum brapa ndonje lisi apo diçka, këto e në kitë ato vështërsit edhe maherë që e cekëm me qeqën që ne jemi ato që generatat, e sakrificës. Që kena bëdo një sakrificës shumë të madhe, që ta këto generatat e reja, e kanë shumë alet se gjdo stadion, kudo që shkon, e kanë garderobat edhe është gjithë shka ma nivelin e duhur, si që ka qenë në fillim karierës time. Edhe mbron, i mbron, edhe fizikisht e mbron femnën, tash se një sulm për shambull, ndaj lumëturijës, atyre përgjësi ka kush jetë. Për para, lumëturija ka qenë shumë rezikume në gjdo aspekt. Por tash, do me thëmë fatë mirësisht, futbolion jonë është njoftu nga, është pranu nga UEFA dhe FIFA dhe ka kush jetë përgjësi për gjithë shka. Tash e të gjithë ka shumë ndryshime, po. Kuptohet ajo edhe, ka shumë ndryshime pas pranimit, po edhe që 20 vite që referojon gjithë shka ka ndryshu. Dhe do të thotë gjithçka ka ardhur pak më mirë, jo pak, po shumë më mirë, shumë më mirë se më herët, por arsye se dihet ka pas kushte dhe ka pas më shumë ofendime apo diçka. Tash e gëzojmë një respekt shumë më të madh. Kuptohet që edhe ne në fillim kur kam filluar si referë nuk është që i kam ditë të gjitha, sepse me kalimin e kohës i mëson gjitha dhe na njerëz jena mujna me gabu, mirë po edhe mësimet me kalimin e kohës shkon duke u shkollu edhe je ma nivel edhe tash jam profesioniste. Edhe mirë po tash e gëzoj një respekt shumë atë masin nga futbolistët, nga trenerët apo stafi, gjithë nga kolegët kemi përkraje shumë të madhe dhe nga federata e futbolit. Kështu që është shumë ma letë tani, se sa fillimin kur kam fillu të mirë me referim. Po për ty qeqa ka ndo një rast që e mua me enda si lëndëria që është ndru në veturit tjene. Ose ty ndoshta kanë thonë, jargon nga këtë se, ja po e komentojnë një ujën. Ndoshta ka raste kur edhe ndrimet në veturit e mbo të veshjeve shkaku që prej jo prej radios me shku ma ndenë studio në televizion, ka pas rastet shumë ta, ka pas rastet kur se ne në fillim karierës tash mostim në ato detaje që kemi ikë edhe me mjetët tona vetanake. Financiarisht nuk është që kemi duhet me theksu, nuk kemi qëndru mirë. Financiarisht, ti si femër, ki plot mundësimi përdor metoda tua joshse, tu bazun pamje fizike, edhe mund është mjarëcu jetën vetës, po qka bëhet mandej, ose qfar gjumi e bën natën, po ka pas raste kur unë kom vujt edhe financiarisht, pse nuk, përshka këtë që me majtë, ndoshta vendin e punës është dashtë edhe mborgjët që t'hi, edhe njëte ka bo dhe lumëturia, ta më puna, ndoshta për marë përgjësim për me folë me ty, po du me të regu në atë aspektin që është shumë e pas, është shumë po, gjithë shka ka arrit vetë, po du me thonë që ka pas raste kur jëm përbal me një realitet që qësh është me punu në radio e qësh është me punu dhe në televizion në këtë aspekt se ka pas rrasë dhe kur konflejtë edhe në studio, adin, veç për me imbri emisionet që ishin, dhe me thonë, jo ishin me minutar shumë afer njëna me tjetërën, edhe kur kemi hi ne, për shambull, në radio televizionin e Kosovës me njerë mas luftës, nuk ka egzistu asë një institucion, asë një regull, s'ka egzistu asë gjukata, asë litë që me të mbroj ty, me të adhon vendimin e punës me njëherë, kemi punu volontarisht, pa vendim, pa kontrat, pa edhe ti, ose ke duru, o dasht me majtë vendin e punës, ose nuk ke duru, edhe mandi, ke mendu që është mirë për që ato momente, po me kalimin e kohës, pastaj e ke kuptu që në përgjithësi se po dalë të futboli, është një trajner, Wenger, që thëtë futbolisti madhë botë, ajtë që ka më shumë durim se sa talent.
edhe gazetar botaj që ka ma shumë durim, se sa edhe guxim, se sa talent, kështu që unë më thonë që kom duru shumë, shumë situata brutale që ma kanë lodhë shpirtin me tregu drejten, edhe po tash ja pas ka vlet dritë, se ma sa viteve unë e gëzoj një jetë cilën për shëtë që me qato sfida e kom dizajnu. Edhe për qato ndoshta kur dalë në debatet televizive nuk kom frike shprej e mendimin tim se e di vetë që kom hek për marrë dhe i këtu. Ka pas plët situata që me ti tregu, tu adin, o zët, po që ashtu ka qenë situata mas lufës. A i të regonana i njënë është ka emocionu mas shumë të gjatë saj kore, dheri tash. Situata... Në që njëmë përbal, po. Jëmë, që shto e keqë, dhe me thona, po, po, po tash... Që dhe e vështi e këthejmë... Tash titë, o zët, jo, mështë... Unë e pomenoj që Adim mjafton se tash është para me ndo... Qeqë Akrelani, kështu dhe ata të të kësë me dhonë, o, është krejt asë që e ti, bëqë që ki hekë kështu, se dhe këta punëtor tjerë në radio njëtë, mas luftës me njëherë që kanë hekë. Në përbore, në përshije, ma dhe kur kemi shku me komentu në deshjet futbolit e din lumëtëria, s'ke pas as tavolina, s'ka rikën, këmbë, je ullën beton, adin, kështu që këto janë prej situatave të shumë ta që nuk jemë mëne vetëmja. Shumica gazetarëve sportit i kam përjetu. Dhe kaq, po më ndoj. Po kjo që është një motiv për gjitha ata që nisin një rrugëtim edhe përballen me sfida, apo që në fund arrijnë suksese. Për më ndryshe, siç thatë ti në fillim që nuk është të mirëpresin këto, ose sepse do të më arritë. Unë e di kur kom punu, se më një mas luftës, se unë prej 2001 jam që në 19 vite jam fakt në Radio Televizion e Kosovës. Më një mas luftës, nuk ka pas as taksi, as nuk ka pas kombi, kur gjosë ka pas mas luftës. Edhe, unë e kom shpin që është bëg i larkë prej qendrës, që është blok i ri. Në Radio Gjakova ka qenë, do me thonë, distanca prej shpistime, dhe në Radio Gjakova ka qenë prej fundit të në fund Gjakovës. Edhe, e mbajnë mend një vjetë dritë, unë kom hetë 30 minuta me shku, e din mirë një kamerman këto, se që aty e ka shpin, so largë është, unë vetë kom hetë, jem qumë 5 më nxez, gjdo dit, kom hec 30 minuta për me shku në radio, edhe kom përnu papages, veç me marrë eksperiencë, edhe kom pas shumë vullnet. 30 minuta me shku, 30 minuta mu këthy, edhe e di shumë u patalodh, edhe shpirtresht, po së dorëzësha, se e kisha një farloj, diçkam tërheket që kom e arrit, adin, kom u bo mirë. A ju intuita për mbrenda që dhe shka për të pret për para, kështu që mos u dërëza? Asë një njeri nuk ka e cë rrugës në ato momente, ka njeri thëmë në anëstime që shbëm kellë shu vetëm, adin, a nuk je frigu, edhe, po që ashtu kemi qenë na për para, shumë ma, sot fëmit i qojnë edhe me vetura në për shkolla, na vetë kemi shku në për shkolla, pavarësisht regjimit serbë kur ka egzistu atyre, kështu që, kur ta këthej krytë mrapa, e di që shumë kom vujtë e kom hekë, po ja ka vlejtë, se ta shëshejoj krytë që atë mundi që e kom bo. E dhe shna që ku të shojmë duke manajua një lojtë futbolit, të shojmë ti femrat me cilat të pavarësisht të vështërsive, sot ma shënuar një sukses të madhë. Lumëtëria, ju keni gjukuar edhe ndeshjën ndërkombëtare, që është dalimi mes tyne dhe Kosovës? Po, e kam gjikuar vjetë lojën e fundit e kam pas, Latvia Suedia, ku ka qenë kualifikimet e kampionatet e Evropian. Nuk është që ka për shambull dalim diçka se regullat në futbol, për mu regullat në futbol janë njëjtë. Qysh referoj këto, dëman duhet me referu edhe ndërkombëtare, për pas që janë kushtet më të mira, edhe nuk i do një para gjykem ato djetë. Ka qenë vërtet knasi shumë e madhe pas disa viteve të referoj ajo andra ime veç e shifësha vetën që jam në ndeshën ndërkombëtare dëman e shifësha që ja ka vlejtë që ka kam punu që sa vite edhe mundim është një farë mënyrë është shpërbly ku pesho vetën duke referuar në ndeshën ndërkombëtare është shumë knasi. A me në që dhe Kosova mund të arrijë suksesin e njëjtë
si me ndeqet në ndërkombëtare? Ke pas raste me i gjuku të dyjat? Ka raste që Kosova përshkën në të njëtin hapë dhe po, ne si kombëtare jemi kombëtare e re, ne duhet me kuptu këtë se pishof ndo njëherë shikus që po revoltohen ose po ofendojnë me komente apo edhe kështu kur jemi drejt për drejt me ndonjë debat me shoqëri apo kështu gjithmonë a çka bën kombëtaria jona kështu mirë po ne duhet me ditë që kombëtaria jon vetë sa kena lind edhe jena në formim e si për një mënyrë kështu që me punë pse jo ka një të mirë kemi që kena shumë talenta Kosova ka talenta në përgjithësi shqiptar jena talenta kështu që kjo është një përparësi shumë më e madhe dhe mendoj që shumë shpejt edhe Kosovën kemi me pa në kualifikime. E shpresoj që ta shohim sa më shpejt. Qeqa, ju në disa media keni deklaru që Messi ka më largu prej Barcelonës në disa prej mediave spanjole. Messi nuk ka më largu. Nuk ka më largu. Po, kam thënë. Edhe se tjerët kanë thënë që po largohet. Nëse, edhe një gazetar ishte ai që dha informacionin që Messi po largohet definitivisht. Po unë dola dhe thashë që definitivisht po largohet, edhe fillun ato përqeshje dhe gjërat cilat bëhen. Po unë jëmë shumë e kujdeshme kërë e japë një informacion, edhe nëse nuk, nëse ju duket, dikujt i duket jo profesionale, unë përgjithësit i marë vetë, fakturën e paguj vetë, kështu që po. Kur e thash për Lionel Messin, unë e kontaktova një gazetar që kam shumë mik të mirë të Mundo Deportivos, edhe ti këtë punë ke i gazetare, dush mi përdorë, do me thonë, burimet e sakta, edhe të kontaktosh të arish diri të kë informacioni. Edhe kjo gazetari Mundo Deportivos, në fakt, është drejtor i redaksisë sportit, Oriol Domenek, edhe normalit që Barcelona deklaratat ose burimet, po mënoj deklaratat zyrtare ja jep drejtën e Mundo Deportivos. Dhe unë e pyta, a është, a qëndron e vërtet që do të largohet dhe tha që së është e vërtet, por që nuk flet më fare me presidentin. Unë e veçedhash atë që ma thaj dhe po del, doli pasaj me kalimin e kohës që ajë nuk ka, do të thënë, fare marrëdhënie më me presidentin edhe që s'po largohet, se hala për shojmë Messin të lutë në Barcelonë. Kështë që këtu të regota e kom qëllu ajo, po qam ka bu për shtypje, dritë. Është disa, në thojza, kolegë të misë, se s'moj mi qujtë ata kolegë, se dhe kolegë nëse e qunë dika, du të me pas bashkëpunim, ka bu për shtypje komentet e disa gazetarve, që mu mua përgënjështrun edhe më thanë që jetu përdor për publicitet, u habita. Kër futë e mun, i shofë që ata e nga zëtar cilët e ka një vit ose dy vite për voj, edhe në anën tjetër, jo nga zëtar që bojnë nga zëtari në zyre, vishë në zyre. Edhe thashë qëfar qasje interesant mungut me ta përgënjështru, po ja që koha i të regon gjitha, vishë një të ketë që ka që nuk e të regon edhe koha me ko. Se po duhet pak dhe kalinë në kohës. E përmenda këtë rast përshka që Lumëria nga të regoj se qysh është me gjikun një lojë ndërkomtare medalin e Kosovës. Unë dhe lidha të këtik përshka kësoj në bandi kontaktet me media të buja që t'jesh në t'jesh me sakt në këto deklarimet të tua. Soj në bandi kontaktet me media të buja? Po, unë kam shumë kolege dhe kolege në Spanjë, kam ma shumë shoqëri, do me thonë, komunitetit gazetarëve dritë, se mu më pëlqen futbolin spanjol. Edhe vazhdimisht kam normal, bëjmë shkëmbim të informacioneve ekskluzive dhe me thënë të drejtën, ma shumë ata më informojnë mu, se unë që kam që me informu ata, se futbolin unë nuk është lige famshme, nuk është lige pasun, edhe ata s'kan kurfa interesi prej Ligës Kosovës, po unë vazhdimisht mundohem mi promovu, se unë jënë fmi i Superligës, bo abjam kalujt në Superligë të Kosovës, edhe unë e mbroj diqyr shumë Superligën. Unë gjithmonë thomë prodhim se i shop politikanë prodhimet vendore, prodhimet vendore. Unë thomë nuk ka prodhim vendore veç kosi, djathi, qumshti, janë edhe qëta futbolist, janë prodhim vendore dhe duhet mi mbrojt edhe vazhdimisht me investu në ta. Për gazetar, vazhdimisht normal që kom
komunitetin e gazetarëve spanjoll dhe kur e shoh që ekziston një pikpyetje për një informacion, atyre i kontaktoj dhe pa problem ajo hapin informacionin e saktë, çush ka ndodhur me Lionel Messi-n. Me që jemi të tek prodhimet vendore me shpulluti, e kemi një futbolist të klubit serb që vazhdimisht i ka përqy fotografit në Instagram. Është Cervena Zvezdes. Cervena Zvezdes, a? Po, zë. Ka ndër një kontakt me ta? Unë kërë... Se ka fotografit përqyme në Instagram, ka... A i zëtria, kërë ka po Cervena Zvezda ndeshin me këtu në Superligën e Shqipërisë me Tiranën ishte, kumë haru seriozisht, se shumë ndeshje e mbo. Jem të mendu për qëto ndeshje të Superligës ta është dilën që në dhe shtunën edhe lëmë të rria ka me qenë. Unë hitë se marë seriozisht punën e këtune lojkave edhe të followersave, se unë e kuptoj mentalitetin e një futbolistit, këta këtë punë kanë, me këto gjëra këta vish të masin, të provokojnë që shti po reagën. Ky me pas qeni menqën, veç e kishtë kuptu Qeqa Krelani, me hin Google, Gjakovare, Kosovare, me sa me në kry, unë qona edhe tash i këthe këti përgjigje, se e di që ka tentu, e ka provu. Unë për veti, kur është puna të mbrojtja vendit tim, unë jëmë shumë patriotike. Mërë me qenë Lionel Messi, a ku t'i gjohën, veç a është nacionalitet serb, për shambull, ose një nacionalitetit që i ka bëdë në vendit tim, se cili e të rëgën atë fuqinë dhe patriotizmin metodat veta, ta shemi në poqë, unë s'ku mujtë me marrë pushkën me shku me vroa, diçka, po me metodën time kom ignoru totalisht, edhe më ka ardhë pak ronë që është bojë lajmë, seriosisht, o zëtë që shemë di so keq, adin që a i kishë... Po janë edhe një ndërkomente që përmenëm në fillim të intervistës që janë paragjikuse, pavarësisht që se di se qëfar këndohet. Po adin në vike shumë, ronë në vike se seriosisht a i zutnia i kishë pasi kretë Instagrami, tu ja bo fotot like, tu mundu me mëndzirë mu reagim. Adin edhe që ajo pak më ka ardhë shumë ronë përshka këdhe ku lunë, si një klub lunë që asë 2 sekunda nuk ishë penzoj mi shikuat klub. Po, si do të qoftë, këta janë shumë diplomatë, sidomos nacionaliteti i tyre, po edhe futbolistët respekte për ta, nga njëherë i ngatrojnë kompetencat, mendojnë që përshka këtë uniformës pëse janë futbolist, mujnë me pasë gjdo femen, që së është të vërtit. Po, dhe tyre jona është që ti menazhojmë këto situata edhe mos të bimë provokim të lajkave edhe të followersave, se nuk është as i pari, as është i fundit i famshëm, do shta që nga futët në Instagram ose nga bën like edhe kërkon me nxjerr emocion. E përmenim ajrët që edhe mediat keni kontakte të mira me mediat spanjole. Po. Dhe fotografitë të ndryshme thjesht janë kolegiale, apo jo? Fotografitë me Me lojtarë, me futbolista, me kolegë tjerë që janë, thjesht janë foto që i bën ti për shkak punës edhe plojës për cilët... Po, nga njëherë, me thënë të drejtën, të regona pak ma e kujdes shme se egziston me njëherë para gjykimi, sa do që ti e miqësor me një futbolist, prapë se prapë, gjithmonë fantazojmë ne, edhe fantazojmë të me thonë njerëzit, edhe me njëherë thonë që du të ketë diçka, mbro pa që asaj foto, pra të du të me qenë shumë e kujdes shme, Po për foto, unë se di që kom nëjë foto me nëjë futbolist. Pep Guardiola. Po, me trajner. Pep Guardiola është po, trajneri i Manchester City-t. Po. Tjesh në shtarë një motivi të që tjesh sa më ofër? Kur s'kish me pas qef me taku për shambull. Pati dhe shërë. Pep Guardiola, ose këta njerës që në aktert futbolit. Për mu ka qenë privilegjë edhe kjo... ndodhë, në fakt, unë e përmenda këtë gazetarin, po haroha me përmenda dhe të fejuarën e ti, Klaudien, që e ka miket mirë, e ajma ka mundësu, do me thënë takimin, se e ka po sa përkushtu me jam në këtë profesion, edhe normal që ka ndodhë takimi, ka ndodhë 15 minuta, ka qenë shumë privilegjë, i kam bërë disa muhabete, i kam pytë për gjërat që më kanë interesu, Ta mamë si një gazetarë që do në tjetë informume dhe të jetë sabrem një... Normale, kështë që e ka qenë, adin është privilegjë, seriosisht, ta ku është me një kokë, si që është Pep Guardiola, kush s'ka dëshirë ta ku është me të... Me që jemi këto, me ndonë lumëturia që femrat mund gjykohen
veç pse jam femra, ka një kritik pak më të madhe, e shohim pak me një sy pak më shumë kritik. Pavarësisht që nështë ta, kur të vendoset një djalë dhe një femër, besoj që ma si një kritikan me pas më shumë të këtema. Se s'kam në mendu që nuk e gjikon një lojë të rejta, po jo. Po, ajo, gjithmonë është, avden, e ka natë syrin kritik që gjithmonë na kritikojnë neve femrave. Që duhet jetë një kujdes, ma shumë kujdes, apo jo? Që t'keni ma shumë kujdes që të kur delni për bal... Po, për atë edhe na jemi shumë të kujdeshme dhe mendoj që ma me përgjësit ma dhe marim atë punë apo një ndeshje. Mendoj që kena kujdes ma të madhe dhe kur marim një punë, ja e përfundojmë deri në fund, janë nuk e ndërprejmë. Normal, ato paragjykimet janë që ose aden ato kritika direkt tek ne, mund ka ndodhë përshamo në për Kosovë që referoj, sidomos në fillim që si të kam pa femëna, aden ashtu një femënyre, ose përshamo gjithmonë kam ndodhë, jo besë se femëna aden nuk den, mirë po, mirë ose që ne me punën tonë, edhe me vullnetin edhe gjitha këto i kemi arritë mi bindë, edhe një farë mënyre me he këtë paragjykimin që e kam pas më herët, tash besom që nuk ka shumë këse paragjykime apo one, shumë thjeshtë i referojnë në ndeshe, veshtonë ullumë të rria që e në ka, dhe në shumë normale, edhe gëzoj një respekt shumë të madhë, se mbetëm duke i një farë mënyre t'i tregu veshtë të këqijat, mirë po ka edhe anë pozitive që vërtet na respektojnë, ka rasi që na, jo, ka rase, po ka rase që respektojnë edhe ma shumë se meshkojt. Edhe ka një respekt ma të veçant. Kuptohet në fillim ka qenë shumë fështirë, mirë, po tani e gëzoj një respekt shumë të veçant. E kur jemi këtu te pozitiviteti dhe që po thut kemi përmendë raste, se pavarësisht se sajnë ai di që vini asë në vështërsi të ndryshme. Cili është komendi që ka bo mundi mas mirë? E përmendë ma herë që the kam posë në shta kujdes të veçant të kremat dhe të kam bo mundi ma mirë se sa meshkojt. Gjithë shumë i dhe që ju ka dha në motiv ma shumë të në punë. Që e keni një edhe këtë thonë ma sa mirë, lëmë që unë jam e fatë dhe jam të prezent. Ka, vërtet ka shumë komente që komplimentojnë bravo, abden gjatë ndeshës, ose sidomos pas përfundimit ndeshës, ose ka dhe komente që t'japin kështë gjatë në i bisede. Mirë po, hasin komentet ndryshme që bravo, shumë a mirë, po referojnë nga njerë ma bojnë si mashke, pëse nuk është që se na njejtë referojmë, a bërë një farë mënyre, po në është a i duke që jam ma e përkushtume, edhe adin t'japin komentet ndryshme, kam pas komentet që kanë brohërit gjatë një ndeshjes. Emrin, a? Emrin, ose t'ka thonë lume loqka. Edhe një farë mënyre gjatë ndeshës, ndoshta edhe nuk e kam dëgju bash, është mirë, po mas 2-3 dite kam pa me një shkrim në për gazeta që jasi e thrasin tifaz të lumen, edhe këshu që ka komentet ndryshme. A të vjen me qesh, për shambull soje të referu, edhe dikur shta e më një kompliment live, të vëzhanë që atë kësha martu. Së më mori punën. A të shumë me njerë da një profesion tash. Që për zinë të këtë me një gazetarë, që një pështon e dhe të me pitjeve. A njësin e di gazetarë dhe që që. A të vjen me qesh, a shtë gjatë performances. Po, ajo është, a përgjën se gjatë i ndeshje, bjenë buza në gazë, mirë po, nga njerë ndoshta dhe jemi mësu me fjallë tila, ose me komente tila, ka loj loj, ose për shambull të pysin, a je martu me se në vend kisha lode? Që kërë jo është për gjithja një me? Ja, ja, unë jam e koncentru me në ndeshje. Po, normal ti kur bërtet me një zotë shumë të lartë, ndëgjohet. Ndëgjohet, mirë, po unë jam me fokusu me ndeshje, kështu që veqë kështu si kalim, thabjen. Edhe, ndo njerë në basë ndeshjes, ashtu me fjallë, në gucëna me kolegë, di thamë, unë e po referoj edhe pëshe dhe ofeta. Ma tja ofeta, po veqë punën s'ka. Po, ka, vërtet ka shumë, për shumë, ka që edhe komentet ndryshme, që të thojnë, për shambull, shumë mirë po referon, bravo, je adem famër edhe sa mirë po i denë regullat, se abljen kërë e shofin famër me ndojnë që veshka hiq aty edhe nuk e... Edhe përmeni që i qatë këllim që... Nuk e denat profesion mirë, po
ka komentet ndryshme, që ndonjëherë bojnë me undimin, ndonjëherë kaq mirë, po jemi mësuar edhe për, i përballojmë këto gjëra kështu pa pikë probleme. Qesh, këtë ndo e një koment që t'ka motivut, t'ka bo me fatë që je... Po, është dafin, është fakt se na dhe si njerës, për shambull, 20 komplimente në apëm, vish një ofendim, ti koncentrojë në ofendim. Këqëri që ato 20 komplimente... Mi me një ato pozitive që ju bëjnë. Ka shumë, sidomos nga prej Shqipëris, unë jam e befasume prej audiencës atje, so shumë, të më thonë, më japin komplimente pozitive edhe jam shumë e lumtur që më kanë një farloj figure, referencë atje dhe kanë gojën e omel. Interesant, ata janë ma fanë, e shprejnë atë t'i fashë lëkën, dashnin ma ndryshë se në Kosovë. Ose ndaj një femë në sukseshme, e shprejnë se kanë hiqë problem. Edhe ka shumë komente, edhe të mira, normal, ashtu për shambullë. O zët dokumente, po kështu kesh mi dëgju. Lumja përmeni që ka posë një komente, Lume Loçka. Paramen, Lume Loçka. Që ti ka qenë komentit. Komente, po, a di qysh, më vje me kesh, e falendroj zotin që jetojmë kone mesit edhe qeqës, të thonë, ashtu. A di që si dhe komente, edhe falimderit, po menoj, jënë disa komente që, për shembull falte janë ashta edhe unë më ndru, ka shumë vajza edhe studente që janë falte më ndru dhon më bë gazetar ose më jep shpresë ose ka plot komente të mira që të motivojnë, ka definitivisht edhe adin në farë mënyrë ndihesh që jetu punu për dikën. E cila është periudha më e mirë që keni kaluar gjatë këtyre viteve të punës? O zot, para me ndo kretojmë viti 2020 ka qenë katastrofë. Të punës, cila periudha më e mirë që keni kaluar? Po, që ato po thonë të one, viti 2020 për mu ka qenë viti më e mirë në karierën të eme. E pa besush me zhjegja. Që ato po thonë për kretu konë 2020 a katastrofë, mu me më pyt dikosh, unë e thonë 2020 o viti më e mirë i jetës të eme. Mirë që dikujti pas ka shkum barë këvidë. Adin është të habishme. Te për te për mirë ja kum kalu, profesionalisht, personalisht, gjithë qysh, mës t'i bivetës në mësysh, një rrëm të gajtë. Ose adin është është diçka që unë i kum dëgju njerëzit shkaku dhe i pandemis, se dhe u bloku futbolin, nuk ka pas t'i fëz, po unë jëmë person që dhe shumë shpejt pajtona me realitetin, ama për mu ka qenë maj sukseshme. Lumte, për ti? Për mu, do shta 2017, për arsye se jam pranun në FIFA, a i ka qenë viti më i sukseshëm. Edhe po të rojnë që me pas edhe vite shumë të dhjera bashkë, se ty edhe qeqës që me pas 2019, për shembull, po ashtu ka qenë shumë i sukseshëm edhe për neve, edhe për mu, po që 2019, për që po bo 2020 edhe maj mirë, s'ma ka marrë media, 2019 për shambull... Shdo mos më një vetë t'ilë... Po, që jemi në kohë pandemi që... Po, na japë një shpresë që... Po... Dhëtë për përbalemi edhe pavarësisht situatës, në shta kemi edhe sukses. Kuritash flagës, motrës, dash zëtë 2020, perfektu konë, tha, ti dhe shkenë se në thenë, ashtu adin, se asë shkenstarë s'kanë mujtë me gjithë një vakcinë, dhe i tash, do me thonë, për moshëru ose për mi luftu këtë Covid, ti tha po më folë mu për ondra, për fantazi, sa mirë ja ki kalu, kështu që e pas këna ty edhe shkencen. Po e kemi një personë pozitiv me cilët po na motivën gjatë kësaj kohë. Cili është synimi juaj, i tash? Keni arrit në kulmin e karierës, po... Qa me ndri ma shumë Kosovë? Ha? Lumë dërjet. Qeqa më stanë kohëmi shumë se. Jo, vazhdojmë tutje me këtë profesion që e kemi. Synimi e mem që është vazhdoj karjerën si referë, si dhe t'jem prape pranuar në FIFA, por ashtu e se ne çdo vit duhet të aplikojmë pranime në FIFA, sepse nuk është letë, për shambull, edhe pse kemë stimën e FIFA-s, ne mundemi me hupë, nëse nuk punojmë edhe nuk gjykojmë mirë. Edhe shpresoj që prapë të vazhdojmë me të njëjtën ritëm të punës. Vullneti asnjëherë nuk mungon për kraja e familjes, federatës, e gjithë kolegëve, gjithashto.
Kështu që veç mbetet mu me punu, me vazhdu tutje, normal në tardmën pas ndërperjes karierë, pasi që të përfundoj karierën si refere, mendoj që të bëm delegate futbolit dhe të vazhdoj... Mendoj që të bëm nën. A da përgjigje për të vëllën. Dhe vazhdoj tutje. Jo, e kishim te kariera, sepse për ato tjerat... Normale, ato janë shumë normale, kurdo që i vjen koha, po ato janë shumë normale që kemi vazhdu tutje. Mirë po kjo është delegate, tani ne kemi disa që pas delegates mundë me bo edhe kontrolore e gjyqtarve, kështu që edhe ato i sinaj, po kuptohet gjithmonë me punë. Qisha të the që e ke mbri kulmin e karierës, kam i të dhe ndë një sinin gjithë që e sinaj apo jo? Tash, unë synimi jam është definitivisht mi komentu Kosovën, kampionatë Europianë. Kësha pas dëshirë, edhe unë besoj shumë kapacitet këtune futbolistave, se ne dikur kemi qenë kone kalkulimeve, tash jemi në kone konfirmimeve, është të konfirmume që na kemi futbolista, për diri saj kemi në Arsenal, në Bundesligë, në La Ligë futbolistat, atyre unë nuk mëjmë thonë që jemi du të marë sytu, më mungështu që jemi komptare e re, jo, ne veç na duhet një organizim ma serios, edhe mi ndo kompetencat. Okej, mos mi përzi kompetencat, se cili punën e vetë, mos e pas trafik në ullëset e se cilit aty. Se cili me pas karikën e vetë dhe mos mi përzi një tjetrit. Qëtu o problemi të këne, unë mendoj që ne këshim mujtë mu kualifiku, veç ta këshim marë pak ma seriosisht këtë situatë, ose dhe ti këshim dardanët, tifozat, po ti këshim, unë mendoj që këshim mu kualifiku se të këne, shpeshe kam thënë, edhe mos të asgjasë shumë, që të këne, ne ndërtojmë jetën të u bazu në opinione. Ake po, në Kosovë qysh, gjithë shka ndërtojmë në bazë të opinioneve, edhe martohemi të u bazu në opinione. Edhe në futbol, për shembul, djemë tonë, ata gjithmonë luin të u bazu pak edhe në opinione. Janë ma të ndishëm, se na dëgjojnë edhe opinionin tonë edhe tifozve. Edhe synimi im është që ta komentoj komtarën tonë kampionat europian, pse jo dhe botror, andrat jënë papare, me ndru. Urojmë, edhe ekipa, edhe që isha ta komentoj një lojt të tjilë. Jemi këtu në fund të intervistës, e pam një bashkëpunim të juajnë, pa bashkësh e një kolege, mbështetja e femrave me zveti në sport, kështu. E pam që ta afroj një bashkëpunim shumë të mirë, lëmëtërije, pa ashtu dhe të qeqës, Një bisedë të shumë e këndshme mes juve të dyja. Cili është mesazhi që ja përcjell në gjitha vajzave që mendojnë të vazhdojnë në rrugtimin e njëjtë ashtu si kur edhe ju? Unë i kisha thonë që nga ana ime dhe ta kenë përkrajnë gjithmonë, po ashtu tani është shumë më letë se jemi veç të pranum në UEFA dhe FIFA. Përkrajnë kanë edhe nga Federata e Futbolit Kosovës, kështë atyre i mbetëm vetëm të të lajmërohen, nëse veç pak e dojnë këtë sport, kanë mi pas për krajnë tonë maksimalisht. Unë ju kësha thonë që disiplinë po ashtu të kenë edhe t'i gëzonë suksesit të femrave të tjera, se e kom vrejtë po ashtu dhe këtu një... Ashtu si që pamë edhe të këtë ju të dyja që... Suksesin po e më përshtet një të njëra kjetën. Unë nuk e di pëse është problem, dhe thonë, unë shumë gëzona kërë është një femër shumë sukses shme, kështu që të kënë disiplin, të kënë shumë gudzim, edhe të gëzonë suksesit femrave tjera, se du të me pas kujdes, gjdo mendim i keqë për një femër është një vot kunder femrës, e ne kemi nevoj për vota pro nesh, kështu që sa ma shumë bashkëpunim me njëra tjetërën, shkëmbim i desh edhe normal që ma ndi ecë për para. Që një mesaj motivus i juve të dyjave që në bënë me imri majtë të suksesit edhe në pavarësisht të sfidave që i kemi. Lëmëtërije Qeqa, fajmë dhe shumë që ishet pjesë e emisioni së generisë, në vërtet ke knatësi me ju dëgju, e ashtë më te për e me marë një mësim motivus të jujin. Falim dhe rrët edhe nga ona juaj, suksese dhe juve. Suksese edhe u knatëshëm shumë emisioni mirë.
Faleminderit shumë. Uroj që të takohemi sërish edhe duke i folë sërish të ato ëndrat e juaja me të cilat i patëm e ti komentojmë ato që ëndrat që do t'i prekni ju. Shpresojmë në ta dhe urojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ka tha botë se a mund është me hapë një logarisin, është a hinë punë edhe më vjen roga. Po edhe me pranu pare prej botës në Gjermani, se a më qëra i pare mu. Po, me shumë dëshirë, mirë po logarin mund të hapë një edhe vetë. Ama mu botë që më ka thonë që ju me hapë një logarin. Po, ama ta shëtutje mund të hapë një edhe vetë për mes cilit do telefon apo kompjuter. Vetëm duhet të shkarkoni aplikacionin iBuzz prej Play Store apo App Store. E sa kushton ti ka gjoj botësit? Pa pare hapja, e pa pare mirëmbajtja. Ma dje mund bëni pagesa kudo prej telefonit. E qysh, tash ku të shkoj unë bëj pagesë me telefona? Po natyresht. I, bash mirë, ba. Nga tani e tutje, ju mund të kryeni të gjitha pagesa dhe transfertat e paras nga telefoni juaj. iBuzz. BBC Academy po hap vitin e ri shkollor në kualifikimin zhvillues softueri. Bëhu zhvillues softueri dhe gjeja punën vetit. Shkollë profesionale akredituar nga Autoriteti Kombëtar i Kualifikimeve dhe licencuar nga Ministria e Arsimit. Studio 2 vjet, puno për jetë. Bëhu një zhvillues softueri nga ligjëruesit më të mirë në Kosovë. Aplikimet kanë filluar. BBC Academy, Akademia Revolucionit Digital. Të dashur miq, pra ndiqëm kështu së bashku intervistën me Qeqa Akrelanin dhe Lumturie Muhadrin, një intervist mjaft motivuese për gjithë juve që keni nisë aktivitetet drejt sportit. E deri javën e ardhshme, ju na ndiqni në faqen tonë në Facebook, Sui Generis, si dhe në Insideri TV, e për ta parë emisionin në plot, klikoni në kanalin tonë në YouTube, duke parë zhvillimet e fundit, video, emisione e shumë çka tjetër. E deri javën e ardhshme, natën e mirë.